Së drurit organizohet nga shoqata e përpunimit të drurit të Kosovës me mbështetje nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë dhe Kiesa. Qeveria Gjermane përmes GIZ Kosova, FEGO përmes Qeverisë Suedisë, si dhe sponsorve USAID Kosovo Compete Activity dhe IREX Pro Credit Bank, Caritas Maridi, Bëbros Mika, KIT dhe PABS Austria. Tema e këtij edicioni të Konventës së Industrisë së Drurit është konkurrueshmëria, eksporti dhe potenciali i industrisë së përpunimit të drurit, si industria me zhvillimin më dinamik në vend dhe bashkëpunimi në mes të industrisë dhe akademisë në funksion të nxitjes së inovacionit. Konventa do të përmbaj 6 sesione të diskutimit në tema të ndryshme relevante për industrinë e përpunimit të drurit me panelistë nga institucionet, industria, digitalizimi dhe akademia. Kompanitë vendore të përpunimit të drurit do të ekspozojnë produktet më të reja të tyre që prodhohen në Kosovë. Gjatë konventës do të mbahen takime B2B në ndërmjet kompanive nga Kosova dhe kompanive të huaja me qëllim të krijimit të bashkëpunimeve për eksport. Konventa do të mbyllet me shpalljen e fituesve të edicionit të 6 të garës studentore të dizajnit. Në progresin e bizneseve kosovare, një rol të rëndësishëm banë qeveria e Kosovës. Vetë prezenca e kryeministrit sot në këtë ngjarje tregon shumë. Kemi nderin që në mesin tonë në nderon me praninë e tij kryeministri Republikës së Kosovës, zotri Albin Kurti. Zotri kryeministër, ju ftoj ta merrni fjalën. Nderuari zotri Zenel Kelmendi, kryetar i bordit të shoqatës së përpunuesve të drurit të Kosovës, e nderuara ministre e industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë, zonja Rozeta Hajdari, e nderuara zonja Aileen David, drejtore e misionit të USAID-it në Republikën e Kosovës, shkëlqësia juaj, ambasador Jonas Westerlund, ambasador i Suedisë në Republikën e Kosovës, shkëlqësia juaj, zotri Erik Ditz, ambasador i Luksemburgut në Kosovë, i nderuari zotri Antonio Novo, president i Aleancës Evropiane të Clusters, të nderuar përfaqësues të tjerë nga Bashkëpunimi Ndërkombëtar për Zhvillim, të nderuar përfaqësues të bizneseve vendore nga industria e drurit, të nderuar përfaqësues të teknologjisë së industrisë së drurit nga vendet e Evropës, në veçanti nga Italia dhe Gjermania, të nderuar përfaqësues nga akademia, profesor e student, shumë të dashur në veçanti student të fushave të dizajnit dhe interierit nga 4 universitetet të arkitekturës, të cilët sot i prezentoni këtu punimet tuaja në garën studentore për tri çmime. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotri, mirë se po takohemi në konventin e 6 të industrisë së drurit. Industria e drurit është njëri nga sektorët strategjik për zhvillimin ekonomik të Republikës Kosovës. Ajo ka potencial për të rritur përfitimet e brendshme nga përdorimi i burimeve vendore, duke kontribuar edhe në thellimin e lidhjeve me nën sektorët e tjerë, si për shembull tekstilin, produktet metalike dhe shërbimet që lidhen me industrinë në përgjithësi. Andaj jam i lumtur që sot po flasim pikrisht për këtë sektor që krijon vende pune dhe është një shtytës i zhvillimit ekonomik, social dhe mjedisor. Kjo industri në zhvillim të vazhdueshëm, jo vetëm tregun e brendshëm, por edhe në atë të jashtëm, ka kontribuar me rritje të eksporteve në përmirësimin e bilancit tregtar të vendit tonë. Eksportet totale për dyer, dritare, mobilieri të drurit dhe ndërtesat e parafabrikuara në dy vitet e fundit, 2021 e 2022 dhe 10 muajt e vitit 2023, janë me vlerë 563 milion euro. Deri në fund muajit dhjetor 2023, presim të jenë rreth 600 milion euro. Eksporti i mallrave ka arritur për herë të parë vlerën prej 920 milion eurove në vitin që
shkoi, pra 2022, dy fish më shumë se dy vite më parë. Ndërsa rekordi eksportit të shërbimeve ka rritur vlerën prej mbi 2.5 miliard euro në vitin 2022, shifër kjo që paraqet 32% rritje nga viti 2021 dhe 153% rritje nga viti 2020 që vetëm pjesërisht shpjegohet me vitin e pandemisë pa vaksina. Si rezultat, raporti eksport-import është ngushtuar nga gati 1.9 sa ishte në vitin 2019 në më pak se 1.6 sa është aktualisht. Investimet e huaja po ashtu janë dyfishuar, për herë të parë ato kanë arritur vlerën rekorde prej 772.3 milion euro në vitin 2022, ose 84% rritje krahasuar me vitin 2021, kurse 101% rritje nga viti 2020 e 138% rritje nga viti 2019 si vit para pandemik. Kjo rritje pa dyshim të ekonomike është rezultat i ndërmarrësisë dhe suksesit të gjithanishëm të ndërmarrësve tonë në industrinë e drurit me rritjen e eksporteve në Gjermani, Zvicër, Itali, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vendet e tjera në rajon e MG. Para disa viteve, unë pata vizituar një biznes në komunën e Shtimes dhe aty u mahnita kur pash që e importojnë lëndën e parë nga Austria dhe eksportojnë kuzhina të gatshme në Zvicër, ndërkohë që Austria dhe Zvicra janë vende fqinje. Ndërkaq 3 javë më parë isha në komunën e Pejës, ku vizitova një biznes që importon lëndën e parë nga Gjermania dhe eksporton dyer dhe dritare sërish në Gjermani. Kjo tregon aktualitetin e shkëlqyer të këtij nën sektori në Republikën e Kosovës, por edhe potencialin e madh mbase më të madh edhe se mund ta paramendojmë ne sot këtu bashkë. Përpunimi i drurit dhe imobileve, si pas analizave të performancës së industrisë në vendin tonë, në kuadër të politikës industriale, vlerësohet si nën sektor yllë në rritje. Kontribon me 12% bilancin tregtar, duke qenë ndër të rrallët nën sektor që kanë kontribut pozitiv në ulljen e deficitit tregtar. Të vetëdijshëm për potencialin, por edhe nevojën, qeveria jonë, përkatësisht Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, për herë të parë prej periudhës së pas luftës, ka hartuar strategjinë për zhvillimin e industrisë dhe mbështetjen e biznesit 2030, politika industriale, e cila është miratuar në qershor të këtij viti. Strategjia synon të përmirësoj mjedisin e biznesit në Kosovë, të promovoj zhvillimin industrial, të adresoj deficitin tregtar, të shtoj vendet e punës duke krijuar të reja, si dhe të siguroj efikasitet të burimeve dhe një ekonomi më qarkore. Përmes politikës industriale, synojmë që drejt vitin 2030, industria e Kosovës të transformohet në një industri më të integruar globalisht, që është në gjendje të prodhoj produkte me vlerë shtuar të lartë dhe të ofroj punësim të denjë. Në zbatim të kësaj strategjie të industrisë, me vendim qeverisë është themeluar këshilli industrial. Ky këshill ka për qëllim përfaqësimin e industrisë në hartimin e rekomandimeve për qeverinë e Republikës Kosovës, lidhur me masat konkrete për nxitjen e zhvillimit të industrisë vendore. Ne e dim që planifikimi vjen prej lartë, po e vërteta vjen prej poshtë. Ndërkohë që idet vinë gjithandej. Kjo do të thotë se teksa flasim, të gjithë ne bashkë duhet të jemi edhe dëgjues të mirë, që të mësojmë prej atyre që punojmë praktikisht, por edhe që mendojmë se si mund të punojmë edhe më shumë, edhe më mirë. Kurse në zbatimin e strategjisë kombëtare të zhvillimit dhe përmirësimin e dialogut publiko-privat, së fundmi e kemi lansuar platformën e dialogimit në mes të sektorit privat, partnerëve zhvillimor, organizatave jo qeveritare dhe qeverisë në kuadër të Këshillit Kombëtar për Ekonomi dhe Investime. Me një konfirmim nga ana jonë se konsiderojmë që nuk jemi as 2, as 3, as 4 palë, po e njëjta palë në të njëjtën anë,
edhe për fitimin e zgjerimin tuaj, edhe për zhvillimin e progresin e shtetit e shoqërisë. Në mbështetjet sektorit privat kemi hartuar e miratuar një sër politikash e ligjesh që për qëllim kanë ofrimin e një ambienti më të mirë të bërit biznes, por krahas kësaj sektorin privat e kemi përkrahur edhe drejt për drejt përmes masave të ndryshme mbështetëse e stimuluese. Vetëm përmes programeve të Ministrisë Industrisë, Tregtisë dhe Ndërmarrësisë, mbi 320 bizneseve ju kemi dhënë përkrahje financiare nëpërmjet granteve në vlerë 11.8 milion euro dhe subvencionuam kredit për 395 biznese tjera në vlerë prej 12.4 milion euro. Krahas tyre me 2.8 milion euro mbështetëm edhe 226 ndërmarrje vendore në promovimin e produkteve, mallrave dhe shërbimeve në 33 panaire ndërkombëtare. Për më shumë hapësirë për kreativitet dhe inovacion për të rinj dhe kompani të reja, mbështetëm me 8 milion euro parkun e inovacionit dhe trajnimit në Prizren, ndërkaq për më shumë hapësirë për bizneset, ndërtuam infrastrukturë fizike me investim kapital në vlerë prej 2.5 milion euro në parqet industriale në Vushtre, Suharek, Viti, Lipjan dhe Rahovec. Mandej përmes pakus për ngjalljen e ekonomisë dhe masave tjera në përballje me krizën energjetike, kemi subvencionuar pagën e rritur në sektorin privat, mbështetëm bizneset në zgjerimin dhe rritjen e kapaciteteve të prodhimit e të eksportit dhe siguruam që faturat e energjisë elektrike për ta të jenë më të lira në rajon duke i subvencionuar ato. Pra edhe më tej qeverinë e Republikës Kosovës do ta keni në krah tuajin në mënyrë që të keni sa më shumë, sa më gjatë furnizim të qëndrueshëm me energji elektrike dhe çmime të përballueshme, gjithnjë më të përballueshme për energjinë elektrike. Kurse nëpërmjet arsimimit dual, aftësimit profesional që lidh shkollimin me tregun, pra shkollimin profesional me tregun e punës, po përgatisim fuqinë punëtore për kërkesat dhe nevojat e tregut. Arsimi dhe aftësimi profesional është njëra nga përpjekjet tona më të mëdha të transformimit të ekonomisë sonë, sepse përveç se siguron punësim, e rrit produktivitetin e sektorit privat, ofron dhe përplotësim profesional që ne besojmë se do të ndikoj pozitivisht edhe në rritjen e punësimit, edhe në rritjen e cilësisë për brenda punësimit, edhe në uljen e migrimit për arsye profesionale. Andaj, kostën për shkollimin e fuqisë punëtore nuk duam t'u lëm krejt juve, por sa më shumë ta marrim ne, dhe në të njëjtën kohë t'ju ndihmojmë edhe për zgjerim brenda Kosovës, edhe për rritje të eksporteve tuaja, e ju me krejt çfarë dini e mundeni, na ndihmoni që të rritet paga mesatare në sektorin tuaj për punëtorët tuaj të dashur. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit, kryeministër. Puna e palodhshme e shoqatës së përpunuesve të Drurit po e sjell edhe këtë edicion të 6 të konventës së industrisë së Drurit. Tani për fjalën e tij hyrëse po e ftoj në skenë zotëri Zdenel Kelmendi, kryetari bordit të shoqatës së përpunuesve të Drurit të Kosovës. Të nderuar mësafirë, i nderuar kryeministri i Republikës Kosovës, zoti Albin Kurti, i nderuara ministre zoni Rozeta Hajdari, i nderuar ambasadori i Suedisë, Veselon, i nderuar zonja Elen Devi, drejtoreshe misionit USAID për Kosovë, i nderuar zoti Ermand Gashi, udhëhec i LISit, të nderuar organizator të kësaj konvente, të ndërruar për pasus të ministrave, ambasadave, donatorë dhe sponsorë të gjithë pranishëm. Zonja dhe zotëri,
Sekretari i Shoqatës Prepunuese të Drurit të Kosovës, dëshiroj të falenderoj për prezencën e kryeministrit në konventën e 6 të organizuar në industrinë e drurit të Kosovës. Falenderoj të gjithë sponsorët, donatorët që kanë bërë të mundë realizimin e kësaj konvente. Si që janë, Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, IESA, Gizi, Gjerman, USAID me projektin Compete dhe IREX, ProCredit Bank, Swiss Contact, Hego, Caritas, Mardi, Vibors, Mika, KIT, PATS, si dhe stopin e shëqatës për përnuzme të drurit të Kosovës, për një punë të paldoqme që kanë bëtë mundë realizimin e kompetës të gjashtë të drurit në Kosovë. Sekretari shëqatës për përnuzme të drurit Kosovës, është një knasi dhe ndirë të ju mirë presë në këtë konvent, veçan të drurit. Ju falënderit që keni zgjedhur të na bashkohen në këtë studim. Unë dojmë, jo vetëm pasionin për artin dhe zanatin e përpunimit të drurit, por edhe një angazhim të përbashkët në zhvillimin dhe promovimin e kësaj industrie. Industria e përpunimit të drurit në Kosovë, në 10 vitit të fundit, ka pasur një zhvillim shumë të hapshëm, si në investime në teknologji, ashtu edhe në hapësira përpunuese dhe punuese. Me këtë ofron një terren të mrekullueshëm për inovacion dhe produktet e cilësisë së lartë. Në përmjet të kësaj konvente, ne sunojmë të ndërtojmë ura bashkëpunimi, të shkëmbejmë ide, të inspirohemi nga puna dhe suksesi i njëri tjetrit dhe me këtë të jemi operë serioze në tregun ndërkombëtar. Kur jemi të tregu jashtëm, vetëm nga janari vitit 2023 deri në 1 tetor, kemi eksport në këtë sektor 156 milion euro. Të janë dhënat të dëvonë zyrtare. Gjaditës në vijim, kemi mundësi të dëgjojmë ekspertë të fushave, të shohim ekspozitat e veçantë të prodhuesve kosovarë dhe ekspozit e veçantë e dizajnerve të rinjë. Kjo është një mundësi e shkëlqyer për të mësuar dhe për të krijuar një lidhje të re dhe të bëjmë rritjen e sektorit në vendin tonë, e këti sektorit në vend tonë. Le të shfrytëzojmë këtë konvent si një platformë të ndarë për të ndarë një hori tona dhe për të sfiduar kufijt e krijimtarisë, për të ndërtuar një të ardhme të qëndrueshme dhe të begat për industrinë e drurit të Kosovës. Ju falënderoj përsëri për pjesëmarrjen dhe praninë tuaj dhe ju uroj një konvent të mbushur me frymëzim dhe arritje të reja. Faleminderit. Ju faleminderit zotri Kelmendi. E falenderojmë për praninë e ti kryeministrin e Republikës së Kosovës dhe për shkak të agjendës së ti të ngjeshur, ne e lirojmë. Përkroja nga Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë dhe KIESA tashe sa vite ka luajtur rolin e rëndësishëm në fuqizimin dhe promovimin e industrisë së drurit në përvendet e ndryshme të Evropës përmes panajireve si dhe granteve për industri për rritje kapacitetesh dhe certifikim. MEN ka një bashkëpunim me partneritet të ngushtë me SHPDK që e falenderojmë shumë. Kemi nderin që në mesin tonë është edhe Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, zonja Rozeta Hajdari, të cilën e ftoj ta marr fjalën. Nderuar Zëvendës Ministër, Mentor Arifaj, që sot jemi këtu së bashku për të festuar këtë konvent të 6 të industrisë së drurit. Nderuar zotri Zenel Kelmendi, kryetar i Shoqatës së Përpunuesve të Drurit të Kosovës, zonja David, drejtoreshe e misionit të USAID në Republikën e Kosovës, nderuar ambasador Westerlund, ambasadori suedis në Kosovë dhe zotri Erik Dietz i misionit diplomatik nga Luksemburgun e Kosovë, të nderuar të gjithë përfaqësues nga Bashkëpunimi Ndërkombëtar i Përfshirë dhe Gjezë, zotri Edmond Gashti që e shoh këtu,
dhe të tjerë që jeni prezent, përfaqësues të teknologjisë së industrisë së drurit nga vendet e Evropës, Italia, Gjermania dhe me të vyeshmit ton, industria e drurit me shumë potencial edhe për më shumë zhvillim në Republikën tonë. Të nderuar student nga akademia në të fushave të dizajnit dhe interierit që aty na prisni më shumë inovacion dhe të gjithë prezent që jeni nga akademia sot këtu të nderuar media. Është kënaqësi e veçantë që sot në këtë ditë të dedikuar për sektorin e industrisë së drurit të ndajmë bashkë me ju kohën që ishte sot edhe kryeministri për t'ju shprehur gjithë mirënjohjen për punën dhe kontributin tuaj në zhvillimin ekonomik të vendit si sektor me zhvillim shumë pozitiv në Republikën tonë. Vendi ynë ka potencial të jashtëzakonshëm në shumë sektor industrial, e njëri nga ata është edhe pikërisht industria e drurit, që flet me shifra të suksesshme që i përmendi edhe vetë kryeministri, andaj ne kemi politikën tonë tregtare edhe për më shumë eksport. Shifrat i ndëgjuam nga kryeministri i vendit që shpreh gjithmonë mbështetjen e mundshme për zhvillimin dhe bashkëpunimin me sektorin privat me qëllimin e përbashkët që ta bëjmë një Kosovë me ekonomi dhe sektor privat super konkurues sipas misionit të zyres kryeministrit dhe të bëjmë një ndërmarrje tona sa më konkurruese sipas misionit të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Prandaj me qeverinë tonë e ndryshuam emrin në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, që ka në mandat për mirësimin e mjedisit të të bëjë biznes dhe zhvillimin e konkurrueshmërisë, rritjen e investimeve dhe zhvillimin e industrisë, tregtisë, turizmit, ndërmarrësisë dhe inovacionit që po shpërthejnë e shkelqen në sektorin e drurit. Jam e lumtur të ndaj me ju suksesin nga raporti i progresit të Unionit Evropian që falë punës të juaj, kontributit të juaj në hartimin e politikave industriale, tregtare dhe të tjera. Ne kemi dalë si ministri me shumë sukses me 16 ligje dhe 39 ozime administrative në përputhje me parimet e standardet ndërkombëtare dhe direktivat e bashkimit Evropian, duke sjellur reforma strukturore në përmirësimin e ambientit për të bërë biznes, klimën e investimeve, mbrojtjen e konkurrencës, reformën e mbikëqyrjen e tregut, fuqizimin e mbrojtjes së prëndësisë industriale, turizmin e qëndrueshëm dhe me vizion të qartë për industri që përmendi kryeministri ynë. Politika industriale i dedikohet mbështetjes në sektorin e prodhimit për të shpalosur potencialin e tij për të kontribuar në zhvillimin e përgjithshëm të vendit, pra të jetë faktor kryesor për zhvillim ekonomik, social dhe mjedisor, dhe në zhvillimin e përgjithshëm të vendit në mënyrë sa më efektive. Ju i dini vetë se objektivat e politikës industriale nuk do t'i elaboroj, por ju njoftoj se tashme kemi filluar zbatimin e kësaj politike, ku kemi para parë edhe shumë fushat e intervenimit si dhe masat që do të përkrahin sektorin e prodhimit dhe përpunimit për integrimin e tyre në zinxhirin global, rritjen dhe diversifikimin e eksporteve, përmirësimit të kualifikimit të fuqisë punëtore, digitalizimit të përshpejtuar të prodhimit dhe teknologjisë përparuar, si dhe përdorimin më të mirë të burimeve natyrore, vendore dhe materialeve të ricikluara. Masa tjera janë fokusuara në kualifikimin dhe rikualifikimin e fuqisë punëtore, përkrahjen e laboratorëve testues dhe trupave certifikuese, themelimin e parqeve industriale të gjelbra dhe parqeve tjera me elemente miqësore për mjedisin si dhe përmes fondit të inovacionit do të përkrahen bizneset inovative ku qëllimi kryesor i fondit është që të jetë sa më shumë nxitje dhe mbështetje ideve inovative që rrjedhin nga ndërmarrësia e Kosovës. Përveç politikës industriale të cilën e hartuam me kontributin e juaj gjatë vitit të fundit, falenderojmë para ju shoqatën e përpunuesve të drurit për kontributin e jashtëzakonshëm. Ministria jonë tani është në proces të finalizimit të hartimit të politikës tregtare që ishte në pritje për hartim dhe miratim që nga viti 2009. Me këtë politikë, synojmë zëvendësimin e importit, lehtësimin e mëtejmë të tregtisë dhe promovimit të eksporteve, me qëllim që produktet tona me vlerë të lartë, të shtuar, të jenë të integruara sa më shumë në zinxhirin global të vlerës. Po ashtu duat t'ju njoftoj se me qëllim të rritjes e eksportit dhe përmirësimit bilancit tregtar, lansuam negociatat për marrëveshjen e tregtisë së lirë ndërmjet Republikës së Kosovës dhe shteteve të EFTA-s, Zvicra, Liechtenstein, Norvegjia dhe Islanda, me tri runde të negociatave në fusha të ndryshme në të cilat palët do të kenë bashkëpunim më të madh ekonomik me marrëdhënie tregtare preferenciale dhe e dobishme për të gjithë.
Po ashtu, me 19 maj të vitit 2023, këti viti pra, kemi nënshkruar marrëveshjen e programit të Bashkimit Evropian Tregu i Përbashkët për periudhën kohore 2021-2027, ku Kosova është një ndër vendet e para që bëhet pjesë e këtij programi dhe marrëveshja tani është në proces të miratimit dhe ratifikimit në kuvend. Pjesëmarrja në programin e Bashkimit Evropian Tregu i Përbashkët për Kosovën është një hap vërtet i rëndësishëm, sepse në këtë program, ndërmarrjet e vogla dhe të mesme kanë mundësinë që të bashkëpunojnë edhe më afër me bizneset në Bashkimin Evropian dhe përveç kësaj, ky program synon fuqizimin e mbikëqyrjes së tregut të mbrendshëm, përmirësimin e konkurrueshmërisë së industrisë në veçantë të ndërmarrjeve të vogla të mesme, mbrojtjen e konsumatorit, përfshirë sigurinë e ushqimit, përmirësimin e statistikave dhe përmirësimin e sektorit financiar. Përmes këtij programi të Bashkimit Evropian Tregu i Përbashkët, bizneset dhe organizatat e Kosovës mund të ndërveprojnë në bizneset dhe organizatat e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe shteteve në proceset e anëtarësimit të Bashkimit Evropian. Ky program do të mbështesë sektoret si përpërmendur me një buxhet prej 4.2 miliard euro për periudhën kohore 2022-2027 dhe që nga tani bizneset dhe organizatat vendore mund të përfitojnë nga ky program. Ju inkurajoj që t'i përcjellni thirrjet nga programi i tregut të Përbashkët.